to my channel. This is a Alexander Video, Alexander Hermansen channel. Përshëndetje miqë, ja ku jemi së bashku edhe sot me ju me një video tjetër, me një punim tjetër. Përsëri do të punojmë sot me këto letrat e harni që do të punojmë një simbol të alvën dhe ande. Simboli është që do të dekorojmë për muajin maj, por do të bëhemi gati për tani, për mi bo me që kemi këto letrat. Qka do të bëjmë me këto rumbullaka? Qka do të bëjmë me këtë rumbullaka të vogël? Apo qka do të bëjmë me këtë rumbullak tjetër më të vogël? Do të shohim në vazhdim duke i punuar të gjitha. Se si do t'i punojmë dhe si do t'i bëjmë. Kështu që unë njoftoj që këto punimet e mia që ju pëlqejnë, t'i bëni like dhe t'i bëni subscribe, apo t'i bëni edhe comment për t'i parë të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Hermansen, dhe nëse ju pëlqejnë, atëherë bëjeni edhe ju, sepse këto letrat e harnit janë shumë të bukura dhe mund të punoni çdo gjë me to. Këtu të une po zdritët gjithë shka dhe une po përfundoj tani videon time këtu sa i përket dhe po fillojmë punimet për simbolin e alvën dhe ande. Shihemi e që tham edhe në hyrje të kësaj videoe. Tani sot do t'ju tregoj se si mund të bëni një simbol për alvën dhe ande, apo simbolin e alvën. Kjo është simboli të cilën së pari e kemi vizatu nga kompjuteri, një rumullak i dy fish, do të thotë që ne do të aprejmë këtë dhe do të marrim këtë pjesën e mbrëmshme si dhe këtë pjesën këtu. Për mi ja vendosë fletat këtu apo rrezet e diellit, si që thonë, unë i kom bo këto, se kjo m'dul më keq, atëherë i kom bo këto, të cilët këto do të vinë këtu në këto pjesë këtu në 8 pjesë, do me thonë të kësaj simboli të alvën dhe ande, i cila do të dekorojmë në maj. Kështu që unë e kam vendos që këtë rumbullakun kryesor ta bëj me ngjyrë të gjelbërt, pastaj rumbullakun kryesor me në mides, me ngjyrë të kaltërt, si dhe rrezet të cilët vinë në 8 anët e botës, të cilën Perëndia shikon në 8 anët e botës me syrin e tij, mi bo me këtë ngjyrë të vjollce mshel. Kështu që po fillojmë të parën një herë simbol të alvënit dhe pastaj vazhdojmë edhe me një tjetër që do ta bëjmë me ngjyra të tjera, kur do të kemi edhe tjera kësi letra nga harni. Tani po fillojmë edhe punës, pasi që kemi po shablonin për simbolin e alvënit. Tani nga me këtu gërshër të mbreta më të holla, të cilët prejnë më mirë, kam fillu me prej edhe simbolin, do me thonë mbrendësin, rumbullakun kryesor, e cila do ta prejmë një herë këtu, e pastaj të ta prejmë edhe këto për mi bu pas të vazhdu edhe me rrezet kryesore. Tani që rumbullaku ynë i jashtëm është pre, na tani me delikates do ta prejmë edhe këtë pjesën këtu për me alargu këtë mbrendësin e saj. Njëkohësisht duke prej këtë pjesën këtu, do ta prejmë edhe këtë mbrendësin, do me thonë syrin magjik, apo syrin e Perëndis. Atëherë me ndihmën e këtyre gërshërve të tjerë më të vogël, edhe këto të mbret se këto të tjerat, tani kemi fillu mbrendësin këtu. Mund të kemi pak problem nëse shiko se si mund të ketë edhe prerje më të thella brenda kësaj simbolit këtu, por duhet të keni kujdes dhe ta preni me kujdes, sidomos me këto gërshër më të vogla që janë më praktike për mbrendësin.
Ja ku e kemi edhe rrethin kryesor tani për alvën, simbolin e alvënit. Ja këtu është ky simboli këtu të cilën ne do ta vendosim dhe do ta prejmë kështu dhe ja ku e kemi një simbol të alvënit, së pari rrumbullakun e jashtëm dhe tani do ta prejmë edhe rrumbullakun e mbrendshëm për me vendos aty. Ja dhe ku na doli edhe rumbullaku i mbrendshëm, do të thotë kjo që është këtu, po kjo rumbullak nuk do të bëhet me këtë ngjyrë, me këtë kollar, po do të bëhet me këtë kollar, do me thonë me të kaltërt dhe të gjelbët. Kurse tani po vim dal nga dal edhe tek rrezet e simbolit, të cilën do t'i prejmë së pari këto, edhe do t'i bëjmë me këtë ngjyrë. Me këtë ngjyrë do të bëhen 8 kësi, do më thonë, reze. Ja ku i kemi edhe rrezet të cilët i prem, tani më të gjitha shablonit i kemi gati, vetëm duhet me këtë ndihmën e kimikut për mi bo në këto fletat e harnit. Këtu na nevojitet 1, këtu na nevojitën 8, kurse kjo na nevojitet vetëm 1. Çka jam duke bë? Unë jam duke bë këtë simbol, pra kjo është një simbol i Alvën de Ande, dhe do më thonë ky rrumullaku i mbrendshëm është ky rrumullak këtu, kurse këtu rrezet tani më e dini që janë këtu rrezet, si dhe ky rrumullak i jashtëm është po ky rrumullak, po tani kjo është në disa kënd këtu rrumullaku për mi bo më bukur. Në më thonë unë këto e kom bo në përmes letrave dhe këtyre shkopinjeve të cilët i kam ndërtu vetë dhe ja kam vendos këtë për me ndajt këtu. Do të thotë kjo jashtme rrethi është kjo, këtu rrezet janë këtu, si dhe rrumullaku i mbrendshëm është kjo. Atëherë po vazhdojmë te kjo fleta të për me bë si mbulesë këtë simbol. Me ndihmën e këtyre shablonëve tani në këto letrat e harnit, ja vetëm ku e kemi e bom këtë të parën, rrethin i jashtë, si dhe me të gjelbërt, kurse me të kaltërt e bom rrethin brenda. Një ndryshim i vogël apo një little change. Në këto rrezet këtu, mendova që rrezet janë si të kuqe dhe si të verdh dhe të portokall, për atë arsye unë me këtë nuk e bëra me ngjyrë vjollce, po rrezet i bëra me ngjyrë të portokall. Kështu që ka më kuptim që kjo të jetë më e dhezët këtu dhe ngjyra e portokall të reflektoj më tepër kështu në rrethin e gjelbërt dhe pak që jetë përmbi këtë të kaltërtën këtu. Kështu që tani i kemi kry shablonet dhe i kemi vizatu, tani po fillojmë edhe po i prem, po i bojmë taman komplet për mi bashku me lepak. Tani kemi fillu mi dhon form edhe këtyre letrave të harnit, të më thonë vetëm e kemi prej pjesën e jashme të kësaj rrumullakut, kurse tani me ndihmën vetëm pak të vogël këtu e kemi prej edhe të ta prejmë edhe pjesën e mbrendshme të këtij rrumullakut të jashtëm të simbolit të alvënit. Kurse rrumullakun e mbrendshëm, të gjithë mbrendshme e kemi prej dhe e kemi bu gati tani. Pasi ta prejmë edhe këtë mbrendshmën, na kam mbetur mi prej edhe këto 8 rrezet, edhe pastaj mi fillu edhe mi bashku me ngjitës. Shikoni se kemi fillu mi dhon form edhe këtajnë, duke e largu edhe pjesën e mbrendshme dhe për na jep vetëm kjo pjesa që na nevojitet neve për me bu edhe simbolin. Pra, ja ku e kemi edhe 2 rrumbullakat të cilët na nevojiteshin për me bo simbolin e alvënit. Kështu që këto 2 rrumbullaka ndërmjet veti do të lidhen nëpërmes këtyre rrezeve. Do të thotë që ky rrumbullak, ky i jashtëm, do të thonë që dhe ky i mbrendshëm lidhen nëpërmes këtyre 8 rrezeve të cilët do t'i prejmë ne dhe do t'i bashkojmë këtu njëra me tjetrën në disë
në 4 qoshet e rrumbullakut dhe pastaj edhe 4 pjesët anash kështut dhe kjo do të lidhet si simbol këtu taman për mu bo kjo kështut si është me marë formën. Tani, që na ka mbet mi bo edhe këtu format të rezet dhe me fillu me ngjit edhe asgjë nuk na ka mbet tjetër. Ja shiko se si kemi fillu pra mi pri edhe këtu rezet edhe tani duja t'ju demonstroj më mirë kështu dhe këto dyja do të lidhen nëpërmes këtyre kështut, do me thonë këto ngjiten kështut, më lartë këtu dhe më pak këtu dhe ja ku janë kështut vinë 8 copa ndërmjet vete dhe formojnë edhe simbolin e Alvën de Ande. Po fillojmë mi prej edhe këto tjera që na ka mbetër e pastaj edhe i ngjesim. Ja dhe simboli jon dal nga dal, po kompletohet kështut duke i vendosur edhe rezet. Rezet janë ato që e bëjnë taman simbolin e alvën. Kjo është rezja e tretme dhe kjo është rezja e katërt, kurse tani do t'i bëjmë edhe rezën e pest, e cila do të ngjitet këtu. Shiko se sa bukur do të del kështu, edhe kemi rezën e 6, e 7 dhe të 8. Ja ku e bëm edhe rezën e 6, ja ku e kemi edhe rezën e 7, si dhe ja ku është edhe rezja e 8, këtu dhe ja ku po kompletohet kështut e gjithë kjo simboli i alvën. Çka ko mendu one, kur së pari do t'i bëjmë të gjitha këto simbole t'i qesim në këtu jashtë. Kurse këtë do t'a lëmë të përmbi kështu dhe do t'a ngjesim përmbi këtu. Apo kështu në mënyrë, t'i kallëzoj tani si do t'ja bëjmë. Rezet do t'i vendosim njëherë në këtë mënyrë nga jashtë këtu, nga rrethi kryesor, rrethi i madh. Kurse syrin i cili është i kaltër dhe është i bukur kështu, do t'a vendosim përmbi këtu, kështut, të rrokë të gjitha, do t'i bëjmë në atë mënyrë që t'i rrokë të gjitha, ja kështut, dhe po duket më bukur kështut edhe simboli, ja kjo është simboli i Alvën de Ande, tashni të gjitha pjesët i kemi vetëm na ka mbetur për mi ngjit njëra me tjetrën. Ja pra ka ardhur koha për mi ngjit tani me ngjit këto pjesë të simbolit të Alvën de Ande, edhe po i ngjisim dal nga dal, edhe ju tregojmë procedurën se si po shkon. Vazhdojmë pastaj ju tregoj. Ja kemi filluar edhe dal nga dal me ngjit me ngjit këtu dy pjesë, do me thonë 2 qoshet lart dhe poshtë i kemi bë, kurse tani pi bojmë edhe 2 këto qoshet majtas dhe djathtas, edhe po fillojmë pastaj këtu në anash tjera të vazhdojmë. Ja simboli jonë vetëm po e merë formën tani, këto janë 4 rezet e para të cilët janë në ngjit, ndoshta nuk është edhe perfekt, po është taman për me kur të e she që është simbol i Alvën de Ande. Kështu po fillojmë tani edhe me këto tjerat këtu. I kemi ngjit me ngjit tani të 7 rezet, kurse na ka mbetur vetëm edhe rezja e fundit këtu, edhe shkon përmi pastaj syri i kaltër të cilët bëhet taman edhe pe përfundojmë ta nga dal edhe këtë video edhe këtë punim. Ja ku i kemi të gjitha të ngjitura tani dhe do ta ngjisim tani edhe këto edhe të shohim se si po e bëjmë. Nuk i di jam i ngjit këtu njëra me tjetrën të rim pak më fort e kështu të shohim tani. Ja ku e kemi edhe simbolin e Alvën de Ande, kështu ja janë ngjit të gjitha dhe ja ku e kemi edhe këtë mbulesën këtu të cilën e kemi përfundu. Kjo është pra e gjithë e tëra sa qa deshta më ju tregu edhe për këtë video, do më thonë se si mund të bëni një simbol të Alvën de Anden, syri i kaltërt me rezet e saj dhe kështut një simbol i Alvën de Ande. Kjo ishte edhe ajo. Pra, shihemi në video tjera, tung tung!
Pra kjo ishte edhe sa i përket kësaj video, se si mund ta bëni një simbol për Alvën de Ande, apo edhe për ndonjë tjetër festë, pra kjo është simboli i Alvën de Ande. Ndoshta nuk u bë perfekt, po është bë tamam bukur që mua po më pëlqen dhe deshta mi tregu se si mund ta bëni për muajin maj, për festën e Alvënit. Kështu që ju përshëndes dhe ju falenderoj dhe ju them gjithë ju që i pëlqeni videot e mia, bëni like, po bëni subscribe për mi pa të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Ermansen. Dhe të gjithë ju që i pëlqeni videot e mia, bëni edhe comment. Tung përshëndetje, shihemi tani me video tjera të marsit, më falni, dhe gjithmonë jemi me festën e Easter dhe kështu që tung, shihemi dhe ja ku është edhe simboli.